Ndjesja një emisionin betimi për drejtësi, për bashkëpunimin vendor dhe ndërkombëtar në luftimin e krimit. Çfarë bashkëpunimi ekziston për të ndjekur personat e kërkuar nga organet policore? Është një bashkëpunim shumë i mirë, ka mundësi të jetë më i mirë. Pse mbesin të paarritshëm për drejtësinë? Xhabir Zharku, Leme Xhema dhe të tjerët. Xhabir Zharku është në Suedi, me qendër në Suedi, e lëviz nëpër disa regione aty. Unë vetë kam qëlluar në një konferencë në Belvedere në Shqipëri, kur kishte fletares ndërkombëtar, në atë hotel ishte personi që ju po i referoni. Leme Xhema. Po, ishte në hotel. Atë informacion nuk e kemi, sidoqoftë, Leme Xhema nëse do të ishte në Shqipëri edhe pa urdhë arrest ndërkombëtar, do duhej me u arrestu. Si ndahet drejtësia në rastet kur bëhet fjalë për pushtetarët? S'ka emër tjetër për drejtësi selektive, nuk ka emër tjetër. Betimi për drejtësi, sonte prej orës 21, ndërsa repriza të nesërmë në mesditë.